Po përpiqesha të gjeja një shprehje, një aforizëm të mirë për sa i përket sportit. Duke qenë se un jam me sportin ku thërret qiameti dhe kur them ku thërret qiameti e kam shumë seriozisht, sepse un nuk marr vesh fare nga sporti. Mirë po. E ftuara që do kemi sot merr shumë vesh nga sporti sepse është një voleybolliste e cila do të na flasë gjëra gjatë për sportin. Do na flas për gazetarinë, për dashurinë, ah sa shumë gjëra që do na flasin sepse është momenti ky të bisedojmë disa gjëra shtruar. Gjere gjatë filmi po na pret, Oglit është ai i animuar që tashmë po bëhet gati të shkojmë një herë për të shumë zhurm po dëgjoj. Shumë zhurm. Hello. Hello. Kjo është një gjuajtje që ti bën shpesh, mirë se erdhe. Mirë që nuk të hodhet, faleminderit. Si je? Pak të disa pun hahet të ne. Si bro. Ta marrni? Është kjo preferuara jote apo? Jo, jo. Ida. Po për film? Unë i them Zavalan, i therras, pëshu shkëmi vje e mërë shumë. Ose Zava, shkur. Tani, kjo anë do me thënë veçan Zavalani, apo Zava, apo Zavlani, or Zevlen, si i thonë anglezët. Yeah. Fakt, ku kam filluar në sportin, po? Ku më pan vajzat mbi emrin në bluz, kujtoni mos kisha kështu ndonjë lojtare të preferuar edhe doja të mbaja emrin e saj, por Zavalani është mbi emri im. Unë jam origjinë nga Përmeti dhe pikërisht nga Zavalani Përmetit, krahin e dangëllis që janë edhe bietarët më të mëdhenj të Shqipërisë. Sa bukur e thot me shumë krenari, tani unë përpisa vetëm para se të vija këtu, thash, ora, ekzistojnë këto klubet e volejbolit, po duke të menduar ty thash ekzistojnë, dhe ekzistojnë në formë të mirë, madje. Po ekzistojnë normal, plus që një emision i tërë vetëm për volejbolin që po e bëj personalisht unë për fejër vjetës. Edhe unë prapë bëjë sikur se di. Ti mos bëjë sikur se me vesh. Se nuk i kemi qef të emisionet e tjera, dhe shumë. Kemi një aftuashme emisione për vetën tonë që ne të ndjeki bëtë tonat. Tani në kinema ti besoj gjithmonë vjen e shoqëruar, se nuk besoj që të kalon mendja të vish vetëm. A po pse të mlej mendja? Duhet të lë mendja të vish vetëm kinema. Po. Tani mund të lër mendja një moment mos edhe ndodh ndonjëherë që të lë. Ose mund të rrezosh. Kur mbet në ndeshje për shembull, do të dëfresh me veten tënde. Urdhëroni ju lutemi. Faleminderit për gentilesën. Kjo është e gjitha për ty edhe si më dha pak ku dëshirosh, ku të ndihesh më komode. E malë, aty të dera mesit le ka për me, këtu mirë jemi. Oke, tani, super. Në kinema me një sportiste nuk isha shkuar në njerë. Ja, erdhe. Po, është erdhe, ka gjithmon një herë të parë. Raport një kinema në sjege, se do flasim edhe për sportin, mos kime rakë se këtu jemi. Tani, të më pysi për shumë, si keme palatet e sportit, dhe thoje të shpytje retorike. Ndërsa me kinemat, jo ndë një raport shumë të veçant, ose të lidhë shpirtërisht, po mendojmë që të ndjek të trendet e kinemas. Kur vjen e kinema, ku shoqëron zakonisht? Se jeli momenti tani të flasim për të gjëra, se thamë. Po, mos u mërzit se... Farit edhe është vetëm fillimi, do e thoje. Me s'ka problem. Në përgjithësisht, vim grup shoqëror, që shoqëria ime e ngusht. Përsa e varet nga tematika filmës, tani një film erotik, një film me dashurira, s'mund të shofësh vetëm me shokët. Film erotik? Shë film erotik? Në qafë se do më pysësh për shumë në e film fundit, nuk është e kam parë, po që... Më falë. Po, po, Klemit, lutem, ndryshoj pak film e vërë erotik, se nuk shojmë do të këtë moment. Na duhet një film erotik, ti tulli? Qëfar të duash, tjerëma? Bësha ka ore se morë seriosisht, se nuk kemi ne nga ata. Tashi nuk jemi, edhe jemi po. Po jemi të jemi rezishëm, bësë këshu, ti e të njëllim mbuluar, unë të panë të flasë hapur. Jo, e ke këtë të mirë. E, po. Në më thonë atë që e ke, e ke. Direk e shojun, që ka me them në sy, nuk rritë të tashë që si do të dhe i gjithë të lajgjës dhe të shusi. Nëse, në fundë të fundit, kinemaja është magjikë, shtu që mune mund zhitë në zhanër atë ndryshme për të përjetuar magjinë. Po, këte herë që nga zjodhe ti? Unë këte herë zjodha Oglit, një film i animuar. Mirë, shumë mirë të kujtojmë fëmijërinë, pse jo, ose të përjetojmë fëmijërinë e ditëve të sotme, ka që bukur me filmat animuar. Ama, më besoj që po ndje maj shumë keq me këtë fjalinë a fundit që the, sa nuk dhe kësha menduar kur që do kësha bërë një zjedhe ka që të gabuar. Po, po ndje dhe kish. Po ti më dhe disa zhanerat të tjerë filmash dhe unë ka përzidhë një me të animuar. Ajt, nuk godite? Ja njeri u i drejt miq, asë njerë nuk jetë së njetë. P
Po ti nuk do të cak likime për shumë? Jo. Ti do. Të godasësh, ja, me shumë do godasësh, njësa do godasësh me kumula. Ta është ta shifrim të mambra, po nuk arritëm të shkonim në ato pikë. Tani, më të rëgo pak për sportin. Ishe erdhe me top, ma e pak topin? Ta. Kjo është një element, po themo, kështu që të ka shoqëruar prej vitesh, apo ja? Prej shumë gati më shumë sa 10 vite. Në fillimisht kam patur topin e basketbollit, një dashuri shumë të madhe, kjo e injektuar edhe nga babai, por edhe nga vllai mbi njak. Më pas, një zbulim i trajnerit Kreshnik Tartar, që unë gjej rastin ta përshëndes, më pas dhe tha, ti moj vajz, ke një struktur edhe konstrukt për volejbol, tha jo për basketbol, që kështu, një futa rrugës së volejbolit. Në fillim nuk është se e kisha shumë me pasion, duke qënë se kam një temperament më luftarak dhe volejbolit të do pak më të qetë, përqeja basketbolin për ato luftimet fizike, me gjitha të sa më shumë soja nga volejboli edhe filloja ta dashuroja. Tashmë jam akoma e dashuruar, sakrifica kam bërë pa fund për të qenë edhe për të vazhduar pjesën e volejbolit, kam bërë dy operacione, dy ndërhyrje në të dy gjojnët, vetëm që të vazhdoja edhe tuaja prapë. Po pse i ke bërë ndërhyrje, ti e dëmtuar? Po. Ishte një dëmtim i lehtë, më pas kputja e ligamentit kërçat, më bëri që të shkëputesha pak më gjatë. Uroj që ti jesh mirë tani. Po, tani në top form. Dhe duket. Dhe kam përshtypjen, nuk e di, të gjithë ata që luajnë sport kanë dëmtime. Është e pashmangshme kjo? Çdo sportist ka dëmtimet e tij, kjo në varësi të aktivitetit që ushtron, mënyrës si ushtron, por sigurisht një rol shumë të rëndësishëm luan edhe ushqime, sepse nëse nuk ushqesh shëndetshëm, nuk i jep vlerat e duhura muskujve, artikulacionit, gjë që ndikon direkt në dëmtimet edhe në pasojat që sjellin. Sa orë stërvitesh zakonisht, si funksionon e ke çdo ditë? Po. Stërvitja është çdo ditë, nga 2 orë në ditë. Nga 2 orë. Për post pjesës kur bëhet koha e rikuperimeve që ndoshta mund kemi ndonjë shkëputje gjatë javës, tashmë që ka përfunduar kampionati, kemi ca ditë pushim, pastaj kur fillon faza përgatitore, çdo gjë bëhet më intensive dhe fillon mund të bëjmë edhe 2 herë në ditë, pse jo? Fazën përgatitore është stërvitja fizike dhe pastaj dhe ajo tekniko-taktike. Tani filmi që unë të përzgjodha, jo pa qëllim, e theksova në fillim, do të thonë përtej çdo lloj batute, ka një rikthim pas në kohë në fëmijëri. Ti ke qenë një natyrë që shifje filma vizatimor apo? Po, shumë. Mbaj mend se në ato vite kemi patur një DVD. DVD-ja është pak më një video që vendoseshin kasetat e famshme të atërshme dhe shija shumë filma vizatimor. Kam patur një fëmijëri, do më thënë që më kanë ndjekur prallat leximi nga mami, sepse nuk isha filluar akoma të lexoja dhe filmat vizatimor kanë qenë gati të përditshëm. Kështu që është momenti që ne të shohim të shijojmë pak filmin. Patjetër. Ndërkohë mos harro asnjëherë, kaq të shijshme sa janë këto, unë nuk i rezistoj dot. Ndofshi mirë. Apo na. Gjithashtu. Li të çel për në prag të restoran. Po ku të jetojnë ata? Nëse të gjithë i të bojmë vazhdimisht. Po jo të bonin ti me të mbeturinave. Kjo nuk është e drejtë. Vëre vetën në vendin e familjes Sogli vetëm për një ditë. Provo ti ta vendosësh veten në vendin tim vetëm për një ditë. Që të dy ju. Gjull. Je mirë me aktrimin? Nuk është se kam përvuar shumë puro fare, po që... Në mënyrë direkte. Mendoj që duke qenë se shumë personazhe humoristik të emisioneve të ndryshme të humorit, kështu në batutat për diçmërisë jam munduar të imitojnë në thonjza, mendoj që pse jo. Ka ndonjë personazh njohur që imiton? Jo, thjesht personazhe të emisioneve të humorit, po... Ato provincialet e lushnjës, nasi... Mund të asjedhësh diçka, për shumë, nëse këtë shirë. Mund tjetë interesantë të shojmë e këndështrim... Të lëza piti, për shumë e këtë shirë, nasi të lare për zlotën e vatano. Mirë, ti duhet të shohësh edhe për te i sportet. Po.
Pse jo, mendoj që ndoshta mund të kemi edhe diçka tjetër, talent të fshehur që duke provuar njeriu këtë lëndë ta zbuloj që pse jo, edhe këtu mund të vlej. Që për shembull un jam këngëtare këtë din gjithë lagja im. Me vërtet pra këndon. Këndon kështu në stonatur si puna ime apo këndon mirë? Jo, mirë. Pjesë kur kam qenë vogël kam qenë pjesë e korit të shkollës, ka qenë emisioni Gjeniu i vogël atëherë që zbulonte talentet e reja. Kam qenë pjesë e korit, duke qenë se kam qenë fëmijë pak të razovaç me gjithë vllajën, pakës. Ai gjus kile dhe ngacmonim fëmijët e korit derisa u bëm të bezdisëm në auç. Tha, ditë shkeni ju të dy, për jashta. Atë një kram, po. Sa ko ke pa këndur, apo këndon e pasera? Jo, këndoj kur bëm gati që vishem, se ta them dush këndojnë gjithë. Po pra nuk do quhet, do thonë mëri, dush gjithë këndojnë. Po kur jam në përshpi, kur uthtoj me makinë, më pëlqen shumë, se dhe mos, çfarë janë rrugë të largëta, dhe më thënë edhe pjesët e autostradave që nuk është se ka trafikë, dhe ti mund ta shosh mirë komën ke gazi. Okej. Okay. Këndoj shumë. Pas e kur vjen puna te trafiku, më jep shumë bezdim, duket sikur më shpërqendron edhe opë ul fare muzikën. Që kështu sigurisht edhe nuk këndoj. Po ti ke bërë një gabim këtë që the tani, ose ke bërë një gjë të mirë, se di, se unë për shembull kërkoj të këndosh. E kam këtë. Po mirë, më thuaj ti një kë. Kam këtë të mirë. Ose me që jemi të dy ju. Jo, të lutem, jo, mos e. Ta marrim me ISO. Mos e bëj. Mos ma bëj këtë se unë di vetëm të stonoj. Kuaj një këngë për shembull, po që të them idea se di tekstin se kështu me la la la. Unë jam çuke kështu si DJ edhe si përzgjedhës muzikor, po shqiptare mos shqiptare. Shqiptare pra. Shqipra, shqip do këndojmë ne, çan këto. Nga jugu thua? Po nga jugu. Tale në dorë. Po të zdi, nuk do të tuash pas. Nuk do të them pas. Këtë të them unë tani. Këtë të them unë tani. Të manë kuqë? Se di, unë jam skandal. Hajde njërë merja. Merja njërë. Të manë kuqë, moj bel hol, ma bën me sy, ma bën me dor. Të manë kuqë, moj bel hol, ma bën me sy, ma bën me dor. Ma bën me sy, ma bën me dor. Me ku. Djali në omë. Epo, nuk shenje kesh? Nuk jam kesh, ma. Unë të propozoj të bësh një klip, një këngë, një bashkëpunim në një personazh të njohur. Jo, ma, që më paguaj 4.000 euro që dhe bëj videoklip, thua ti ashtu. A do kemi aftu shumë respekt për vete sa për të mos bërë gjëra tjera? Kam shumë zvlerësim dhe shumë respekt për veten sa duaj që të kem një nam dhe një emër, të jem një personazh dhe VIP, se s'ma pëqenjë këto temat, se jam bërë shumë VIP asot. Po. Të jem një personazh i njohur dhe të mbahem mend si Ide Zavalani, vajza e sportit, që i kam shuar fort faktit që voleboli duhet të jetë media shqiptare. Besoj ka arritur qëllimin disi, apo? Po, mendoj që po. Megjithatë unë asnjëherë nuk naqem me gjërat e mia dhe dua që gjithmonë të ngjitem e të ngjitem sa më lart. Sepse ti e ke një dritare për sportin. Apo jo? Po. E cila është në Radio Televizionin Shqiptar. Në RTS Sport. Po. Që është dedikuar për çfarë? Vetëm për voleybollin. Është një emision për të rrjetës, se fitet vetëm për voleybollin dhe ka qenë një sistem im i prej shumë vitesh në fakt që voleybolli dhe basketbolli të jenë sporte që duhen vendosur në fokus. Realisht kemi patur dhe historia ka treguar që kemi patur rezultate shumë të larta si në voleyboll ashtu dhe në basketbol. Dhe pa diskutim duke qenë vetë pjesë e fushës sportit, ti e ndjen akoma dhe më shumë faktin që nuk ke një zë të fortë të përfaqësoj në media. Në media bën ka audiencë më të madhe, media është ajo që jam imponon popularitetin diçka e sigurisht që nëse është në vëmendjen e medias, pa diskutim do të ketë edhe zhvillim. Është sporti një aspekt pa të cilin ti, po them, nuk do të jetoje dot? Në fakt, kur kam qenë adoleshenc, janë këto njohjet e para, nga cmimet e para, gjithmonë e kam pas thënë që sporti është dashuria ime e parë. Dhe kjo trashëguar dhe nga familja, pa diskutim që është një dashuri dhe një mënyrë jetese që ty të kthehet pjesë e përditshmërisë tënde dhe pjesë e pandashme jote. Dhe sigurisht që mund të them, nëse nuk do isha marrë me sport, nuk e di çfarë do kisha bërë tjetër në jetën time, por që është realisht, mendoj që është një gjë shumë e rëndësishme.
në jetën time. Ka objektiva të qarta për ty, që do thotë të jetë në nivelin më të lartë të suksesit apo e jeta e sportit apo e shef se jo, diçka. Tani më është gazetaria e sportive është kthyer në profesion tani më për pos pasionit të madh për sportin, nuk është se aspiroj tani që patjetër të marr kontaren. Patjetër, po. Apo okay, të insistoj që po nuk luajta një ndeshje informacion, puna e madhe, nuk luajta, jo se ndoshta nuk e meritoj, un kam një gjë të paktën personale që çfarë do lloj synimi që i kam vendosur vetes, qëllimin vetes, gjithmonë ja kam arritur. Kjo për shkak këtij gostime personale dhe mendoj që nëse qëndron dëshira, puna dhe puneti asgjë nuk mund të jetë e paarritshme. Jam me këmbën në tokë dhe punon shumë, edhe kjo gjë më pëlqen shumë të komplimentoj në mënyrë të sinqertë. Faleminderit. I ke të gjitha elementet që duhet për të qenë e suksesshme në disa dimensione. Megjithatë, gazetaria kërkon tjetër gjë. Pra kërkon një përkushtim maksimal dhe gjaja ke marrë në sport disiplinën. Po, patjetër, pa diskutim. Punën, seriozitetin punë, çdo gjë është imponuar nga sporti. Si e shef gazetarin? Në media, them aspektin që ti e ke okay të dedikuar ose të lidhur me sportin, po prapë së prapë është një tjetër proces që të marrë të angazhuar të lidhur gjatë gjithë kohës. Nëse do flasim për pjesën e angazhimit që duhet kesh me gazetarin, sigurisht që është një profesion që të mban të ingranuar gjatë gjithë kohës dhe që ti nuk mund të bësh plane për veten tënde për aq kohë se duhet i përkushtohesh punës. Okay. Që do thotë ti nuk planifikon dot pushimet se mund të dali diçka dhe ti duhet të jesh aty. Flas në tërsi, ndërsa për pjesën e sportit ti e di kur janë kampionatet, kur fillojnë dhe kur mbarojnë, ti e di kur ka europiane, botërore, gjëra të kësaj natyre dhe pak a shumë janë gjëra të parashikuara. Okay. Megjithatë, vetë profesioni gazetarisë është i paparashikueshëm dhe kjo është gjëja që më josh më shumë në këtë profesion, të bësh gjëra që asnjëherë nuk e di se çfarë të pret të nesërmen, është një tjetër sfidë, është një tjetër adrenalinë dhe të jep akoma më shumë entuziazëm dhe ritëm për të punuar. Dhe dikush është çudia më e madhe që unë nuk studiova kur për gazetari, unë kam studiuar për mësuesi për zyrë gjeografie. Kam punuar 3 vite në bank, kam punuar shërbim klienti që jepja kredi me letë, kështu disa më kanë mallkuar. Pse të kanë mallkuar ke bërë ndonjë gjë kështu? Po, të fusësh njerëzit në borxhe, ti bindesh që duhet marrin borxh, vallaj është gjëna shumë. Pak problem. Dhe tani më pas kaq shumë vitesh arrita që të jem pjesë e medias. Edhe me të vërtetë ndiem krenare dhe them që ne njerëzit jemi prirur të ndërrojmë gjëra që realisht kemi potencialin për të realizuar. Bukur fare, po flisja me operatorin. Është më tregon që sa shkoj ora. Po kështu me demek që si shan kamera. Ba, ja mua betet tona, se nuk e dim se të fut aty në këtë vorbull, po kam qef si të regojt gjitha gjërat që bëj jashtë kamerë, si të regojt kamerë. Po shumë, ja. Se dim se i bëj jashtë kamerë, se i bëj kamerë e kaq. Përshëndetje, ky është topi për të cilin nëse e keni pasion duhet të mos i ndajeni, por edhe nëse nuk e keni pasion, ju bën mirë për shëndetin, për ushtrime fizike të luani sa më shpesh. Tani që vjen jo, sezoni, jo se kam 6 vite. Beach volley, më Ermal, beach volley do luajm sa të kemi qep. Më premton në program se nuk ta kam besën ty, të më thuash se do marrësh një herë të bëjmë një ndeshje voleybolli. Se kam 6 vite që jam nisur dhe s'e kam bërë kurrë. Nuk ma kishe besën. Ua, shi ato, miq. E vim pak bashkë, e ja pak e unë, e ja pak e unë, një kujem. Vesë preme duke më të. Jo, por ka një gjë, vajzat majnë mëndë gjithmonë atë që kanë dëshirë, ose atë që nuk i pëlqenë. Bëra një fjali ka gjatë komplimenta që si thash. Po sepse unë si gjitha do të t'i sqeroj, premtimin e ja, pun po ideja që nuk më nevojitet vetëm, nuk më nevojitet vetëm kamera për t'i dhëmë premtime dhe për t'i mbajtë. Kjo është një formë, se tash jemi mësuar në këtë botë që t'ka njërës e si majnë fjallën. Se ti mendojnë që ato flasin para kamera dhe i mbajnë fjallën? Është një presion kë? Disi, më besa. Ja. Nuk besoj. Më beso se e nxjerrim këtë video pas. Sa ndryshe do ishte Shqipëria nëse të gjithë njerëzit që flasin para kamerave do thonin të vërtetën në radhë të parë, po dhe premtimet që do t'i thonin para kamerave do t'i mbanin. Do ishte ndryshe. Tani ty të kanë dërguar të infiltruar të bësh politikë në program, s'po kuptoj. Jo, thash njerëzit në Shqipëri. Ah, disa, nuk the politikanë. Jo, more, ma ta shise të shkoni. Mosu nga të dhem dhëmbit të punë për ty. Mosu nga të roni. Nuk është kjo problem. Nuk është kjo problem. Okej, pak në është gjusë me atë keqes. Ka mundësi të... Po hajë, qikë, se s'ke hongë për. Ka mëra të tika që ka marrë uria dhe më thotë muaj, keni parasysh një që... Hati, mërë, hati, jo. Keni parasysh kur të vetë mike dhe thonë hati, thu, jo nuk dua, pas të e thotë, si nuk më tha dhe njërë. Hati, shala më thotë prapse, të isha po më hati. Hati dhe njërë. Shojmë pak film edhe rikëthemi pra. Pa. Ha. Po mi hëtë jash
shumë të emocionuar për takimin e nesër. Por tani po filloj të shqetësohem. Dhe çfarë do të bënte një hero? Shumë të zhumshme për t'i detyruar të dëgjojnë. Asha portat e mjesës më në fund në shtëpi. Tjeta, mami. Unë doja të flisja me ty. Edhe unë. Mirë, e kam këtë mirë filmat që të shtegëtoj ndë njëherën dhe unë personalisht kur dalë kinemaja e kuptoj dhe them si kam ndetu ka gjatë pashpurën kinema, së dhe mos tani që vishë do javë, më për para. T'japi da dhe magjin. E vërtet që ndë njëherë thua, ose mbet fare realitet, edhe fokusohesh tek filmi, dhe të duket sikur për ca qaste e ti pjesa sa jetës. Ka shumë të drejtë, kur dhe në kinemaja përbadhesh me realitetit dhe thua, ah, sa jetë e poshtë që nga. Tani, ka një aktor të preferuar që ti e ke shumë dëshira, po jemi shumë edhe në mas një filmi të bukur edhe kaq? Po, e është e vërtet. Nuk është se për shembull, them që të iki ta ndjek këtë filmin se është X aktor. Nëse në fund filmi që ndoq ka një mesazh, aq më tepër filmat që i përkasin realitetit edhe jetës sociale, janë për mua janë më interesante. Mirë, ka gjithmonë një zgjedhje në kohën kur në temi ne e kemi më të favorshme dhe më të lirshme. Të pyeta në fillim, jo pa qëllim, për sa i përket filmit, personalisht, aktrimit, nëse ty do të vinë një ofertë, do të pranoja, të bëshë... Po e presë, o zotë di shalë. Vërtet? Është e vërtet. Po nuk më pyete çfarë zhaneri është. Çfarë zhaneri do pranoja unë për të marrë pjesë? Atë mund ta përcaktoj regjizori, se përcakton do ti, po sidoqoftë ti mund të thosh nëse pranon apo jo. Mund të pranoje të gjitha zhanerat? Tani, po që film shqiptar, po, se nuk ka kështu rreziqe. Nuk mendoj që jemi emancipuar të fillojmë me këto filmat, okay. Mos them në gjithë. Tu e se nuk ka problem, se në fund fundit vetëm të ndërë. Atje rosh, parim të gjithë. Bësha ka, tani, do të mësosh me patu edhe mija, se ndryshe nuk nga qëndronë në program. Film... Dashit bëjtë pra si gocë e kulturume. Film erotik, do pranoja? Ja. Yeah. Jo? Se pavarësisht se dëgjë do të thënë diçka. Thuaj tani sa bëm serioz. Unë nga që jam rritur me vlla binjak, edhe nga që jam kam qenë gjithmonë pjesë ambienteve të meshkujve. Në koshentën time është injektuar pak ajo tipi të qenurit si tip çuni. Okej, kuptova. Pjesën që për vllajin isha vlla, nuk duhet isha ajo delikatja e madhe që mund ta ngacmonin çuna, do të isha pak më tërhequr të këtë fakt, dhe kjo gjëja më ka bërë pak të jem fanatike. Okay. Dhe sa do që njerëzit të mendojnë për shumë, sportistët po, gocë medias po, këto janë shumë këshu, shumë të lira, shumë pa komplekse, ja gjdo kornize, realiteti është shumë ndryshe. Unë jam shumë natyrë impulsive, jam natyrë shumë që vendos disa korniza dhe disa bariera që stop deri këtu, nuk mund të bësh edhe qoftë edhe ca batuta pa kri fare quaj unë. Që kështu edhe këtë pjesën e këtyre filmave erotik, sado që mund të pëlqej bota medias edhe por që nuk got seksis që jam. Po pra, kështu thonë. Kështu thonë në fakt. Nuk se do e pranoja këtë zhanër domethënë. Edhe mirë bën. Tani duke qenë se ne jemi në përfundim se koha fluturon shpejt. Kuca si shumë. Do ta tregojmë edhe një detaj tjetër që para se të nisë programin, Ida u mërzit shumë sepse unë nuk u tregova korrekt. Dhe di gjithë dynjaja që unë nuk jam asnjëherë korrekt. Lam 12 dhe nisëm me 1:30. Sepse jemi duke të xhiruar dhe regjistruar më herët. Bëjmë mbylljen ti e dashur, mos më shaj shumë, megjithatë e ke në dorë vet. Për post të gjithë pjesës, do me thënë që nuk ishe fare korekt në orarin, edhe kjo gjë, po, pa diskutim që do të falë, se njërë gafa jemi këshu, njërës jemi gafa bëjë. Çështja është që duhet të mesh me sport që ta kuptosh se çfarë është serioziteti dhe pjesa e disiplinës. Kjo gjëja më është injektuar shumë nga sporti, që kështu edhe ti duhet të më mirë kuptosh për sensin e... Që u tregova çik agresive te kjo pjesë. Po, pak, madje sa më trëmbe fare një moment. Po ti shpëtove mirë pa të matë të topin. Mere të topin. Nëse, faleminderit, po na vjen te Zoti. Shumë faleminderit. Në radhë të parë dua të falenderoj për ftesën. U kënaqa realisht shumë që dola nga ato fushat edhe nga pallatet e sportit dhe erdha në një sallë kinemaje. Është intervista ime e parë kjo aq më tepër në një kinema, megjithatë me bashkëshoqërusin tim më të mirë. Shumë suksese. Të falenderoj. Edhe shumë urime për gjithçka bën në Radio Televizion Shqiptar.
Tani është momenti që unë dhe Ida të shijojmë, do thoja njëri tjetrin, të shijojmë filmin në pranitë e njëri tjetrit. Ju duhet të vini në kinema.